Kosova vend ku nuk respektohen të drejtat e punëtorve. Ndërkohë që përpara Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, ansambli Shota protestoi me valle, duke kërkuar kështu paga më të dinjitetshme nga ana e ministrisë, në cepin tjetër të shëtitorës Nëna Tereza, respektivisht Skënderbeu. Gratë e Akademisë për Leadership organizuan një kampanjë vetëdijsuese për sa u përket të drejtave të punëtorve. Ky 1 maj duket më i ndryshëm, duke qenë se nuk ishin të vetmet organizime këto që tregojnë se pak nacia e qytetarëve për sa i përket të drejtave për punë po rritet. Sindikata e pavarur e sektorit privat dhe bashkimi i sindikatave mbajtën një protestë të shkurtër në shëtitorët e Prishtinës, ndërsa Lëvizja Vetëvendosje përmes një aksioni ka vënë dukje shkeljet flagrante të drejtave të punëtorve pikërisht në këtë sektor. Nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, AAK, erdhi një deklaratë përmes së cilës dënoi shkelja e të drejtave të punëtorve, ndërsa Instituti Demokratik i Kosovës, KDI-a, njoftoi se ka pranuar raportime nga qytetarët për shkeljet të drejtave të punëtorve. Vdekjet në sektorin privat vetëm në vitin 2017 sipas deputetit Driton Çaushi do të duhej të alarmonin institucionet, por në fakt nuk ka pasur asnjë më serioze ndaj shkelësve të drejtave të tyre. Vetëm për 4 muaj kemi pasur 6 raste fatale ku punëtorët kanë humbur jetën në vendin e punës. Pasiguria në vendet e punës është e lartë dhe askush nuk jep llogari për raste të tilla. Sipas Agjencisë së Statistikave, sektori me më së shumti rritje të vendeve të punës mbetet ai i ndërtimtarisë, ndërsa të dhënat të tjera tregojnë se ky sektor mbetet me sigurinë më të ulët për sa i përket punëtorve. Por, s'është vetëm ky sektor që përballet me probleme të tilla. Artistët e Shotës sot dëshmuan që nuk janë duke u trajtuar me dinitetin e merituar. Ata nuk kërkuan vetëm paga më të larta, por edhe sigurime shëndetësore si dhe rregullim të statusit me ligj. Pothuajse me të njëjtat kërkesa sindikalistët ju drejtuan qeverisë dhe institucioneve, në veçanti ata kërkuan që të respektohet marrëveshja kolektive për pagën minimale 300 euro. As edhe një sektor nuk është për lakmi, por shkelja e të drejtave vërehet më fort në raportin gjinor të punësuarve. Gratë nga partitë politike dhe shoqëria civile pjesëmarrëse në Akademinë e Grave për Leadership janë përkushtuar të ulumtojnë për pozitën ekonomike të gruas në Kosovë dhe dalin me qëndrime para leadershipit të partive politike, me synim që të reflektohen pritshmëritë e grave votuese në zgjedhjet lokale 2017. Akademia e Grave për Leadership është program pasues i javës së gruas 2017, program i cili është event që ka mbledh 130 pjesëmarrës nga të gjitha partitë politike, shoqëria civile, institucionet dhe akademia, duke përfaqësuar gjithë komunat e Kosovës, thuhet në njoftimin për media të Gratë Akademisë për Leadership. Siç dihet edhe raporti i Agjencisë së Statistikave, vinte në dukje disa detaje të cilat dëshmojnë se si diskriminohen punëtorët, respektivisht si nuk respektohet ligji i punës. Sipas tij del që 29.9% e personave të punësuar kanë kontratë të përhershme në punën e tyre kryesore, ndërkohë që 70.1% kanë kontratë të përkohshme. Sipas rezultateve të AFP-s në TM4-2016, shkalla e papunësisë është 28.7%. Papunësia më e theksuar është e femrat me 34.3%, krahasuar me meshkujt me 26.9%. Shkalla më e theksuar e papunësisë është e grup moshat 15-24 vjeçar me 52.2%. Sipas rezultateve të AFP-s në TM4-2016, fuqia jo aktive është mjaft e lartë, 58.7% me fokus të veçantë të femrat me 80.4%, krahasuar me meshkujt me 37.6%. Edhe në ulumtimet e Gratë të Akademisë për Leadership janë evidentuar shkelje të mëdha. Gjatë ulumtimit grupi ka gjetë se disa prej pengesave kryesore janë mungesa e kontratave në vendin e punës, oraret e zgjatura, puna gjatë festave zyrtare, mos kompenzimi i duhur për punët me orarin shtesë. Shpesh edhe punëdhënësit, por edhe punëkërkuesit nuk janë të informuar për praktikat e lejuara gjatë procesit të rekrutimit. Sa për ilustrim, për shembull, në intervista bëjnë pyetje të cilat nuk do duhet të bëheshin. Nëse punëdhënësi pyet punëkërkuesin na flisni diçka për veten tuaj, mendoj që kjo pyetje është në rregull, me që të mundson me njohët atë person më mirë, duke informuar për përvojën e tij profesionale dhe personale. Mirpo, nëse punëdhënësi pyet punëkërkuesin na flisni për planin tuaj familjare, atëherë konsiderojmë
besojmë që kjo është një pyetje e cila nuk duhet bërë me që përbën informacion privat dhe shfaqë paragjykim për bondhënësin, se planet familjare dhe jeta personale do të pengojnë në vendin e punës. Sipas të gjitha këtyre të dhënave, institucionet relevante dhe jo vetëm duhet të reflektojnë seriozisht, thonë protestuesit. Protesta e sotme dëshmojnë për një fillim të mbar drejt një ndërgjegjësimi të qytetarëve për të drejtat e tyre, të drejta të cilat po vazhdojnë të nëpërkëmben, thonë ata.